Audi TT Cabriolet. Një ndër makinat më të forta dhe më të shtrenjta. Kjo është një ndër Audi më të bukura të para ndonjë herë. Këtu duhet të ulë shoferi dhe pasagjeri. Kjo është Auba. Kjo është një makinë për kryer. Nga unë Edisoni. Ka disa goma më të mira. Këtu kemi dhe Audi TT. Ka regjistrim fantastik. Shitet 10 milion euro.